Bremen e ndjeshme, Butrint Imeri ka publikuar një video që të gjithë fansat e morën si një thumb për Kiara Titon. Këngëtari ka treguar se po qëndron në Milano, përmes një video të publikuar në storyn e tij në Instagram, Butrint me një pamje nga Milano dhe pranë me një shishe gotë vere, ka uruar Shën Valentinin, megjithatë ajo që merr vëmendje është veprimi i tij i çuditshëm, duke mos zbuluar se kujt i është drejtuar me gishtin e mesit. Bazuar në faktin se mbrëmë ishte dashura e tij, Kiara Tito festoi ditën e të dashuruarve në krahët të dashurit të saj të ri, Luizelit, mbase Butrinti u ka dërguar një mesazh, po jo si mendoni.